intervistën ekskluzive me prokurorin special të dorëhequr, Elez Blakaj. Gjendem për moment në shtetë bashkuar të Amerikës. Pse u dorëhëq prokurori special Elez Blakaj? Çfarë thot prokurori dorëhequr Elez Blakaj për kërcënimet, presionet dhe ndërhyrjet në hetimin e rasteve të profilit të lartë? Në këtë jetë më duhet prokurorë se nuk kanë matonë në shtyjë këtë rast. Qëfar strategjie ka përdorur Blakaj si prokuror për hetimin e rastit voluminoz të veteranve të rajshëm, cilët janë dëshmitarët dhe provat kyqe? Pse nuk u dorëzua akt akuza e nënshkruar në gjykatë? Si ka ndërhyrë politika dhe drejtuesit e sistemit prokurorial në krye me kryeprokurorin Aleksandër Lumezi në hetimin e veteranve të rajshëm? Qëfar thot Elez Blakaj për gjuhën e kryeministrit Haradinaj dhe ndërhyrjet që sipas ti ja kanë bërë në procesin e hetimit të veteranve? Për të gjitha këto dhe më shumë, të mërkurën prej orës 21 në RTK1, në tiqeni pjesën e partë të intervistës me Elez Blakaj në emisionin Betimi për Drejtësi.